në emër të Zotit, Mëshirosit, Mëshirbërësit, të nderuar besimtar, shqiptar, kudo që ndodheni, më lejoni që në këtë qast të gëzuar të festës së Kurban Bajramit, festës së sakrificës dhe përkushtimit, t'ju përcjell urimet e mia më të përzemërta, paqe, lumturi dhe gëzim sjell në familjet, miqtë dhe të afërmit tuaj. Kuptimi i kurbanit dhe sakrificës në islam nuk qëndron në derdhjen e gjakut të një kafshe, por në aktin e bindjes i plot fuqishmi thot, tek Allahu nuk arrin as mishi e as gjaku i tyre, por tek ai arrin devotshmëria dhe bindja ndaj ti. Në këtë fest afrohen zemrat, harrohen urrejtjet, njerëzit shtrin dorën e pajtimit, ripërtrihen lidhjet shoqërore e njerëzore me dashuri e sinqeritet, derisa çdo shtëpi dhe familje të mbushet me gëzim dhe hare. Ky është edhe qëllimi i lartë shoqëror që mbart në vetvete feja islame, një shoqëri e lumtur ku çdo zemër të mbushet me dashuri dhe mirësi, kënaqësi. Sa njerëz ka sot që janë të zhytur në varfëri të thellë, e për shkak të mbrojtjes së nderit dhe dinjitetit nuk kërkojnë lëmosh. Ne ndoshta i harrojmë. Mirë po, të tillë kemi plot njerëz afër nesh. Kjo harres nuk na bën ne të lumtur, nuk e bën shoqërinë më të mirë. Prandaj, le të tregojmë veten të vetëdijshëm gjatë festave tona dhe të ndiejmë atë që ndjejnë nevojtarët, njerëzit që kemi përreth. Le të paksojmë dëfrimin dhe teprimin, e t'u afrojmë atyre që kanë nevojë. Le t'i forcojmë dhe mbajmë lidhjet vllazërore fuqimisht, jo vetëm gjatë ditëve të festave, por në çdo kohë. Unë dëshiroj dhe i lutem Allahu të lartësuar që kjo fest të sjellë në shtëpitë e shqiptarëve më shumë mirësi, afrimitet dhe dashuri mes njëri tjetrit, në të mirë të shoqërisë, kombit dhe gjithë njerëzimit. Zoti e bekoft kombin ton dhe adheun dhe mbar shqiptarët